مفى علينا طلو تم فى مفى الساهر ترى نظم فيا والله ثم والله جنيتني كي من نرف قمت برندر وتون Vallahi thumë vallahi premtim prej Muhammedi sallallahu aleyhi sallam që topi se lunë derin kiamet Gjenetja në kom të prindrëve ton Gjenetja në kom të qati plakit të laft e të raskapit E të vishk, e të varfër, e të pamund shumë Gjenetja në ki qati Gjenetja është në kom të nonës tënde Sa do që është plak e lodhër dhe pa aft Sa do që i ka hujet e veta e problemet e veta Gjenetin e ki në kom të qasaj Deri sara nuk ndryshe më allin ton Ta dini fort mirë Ta dini fort mirë Se nuk po qaj e parat që i kemi Po qaj e parat që në e pret që është shumë mazi se kjo Kur nava kemi bo prinderve ton kështo Që kanë dit me një që i fukara dhëke e probleme me në nëzirë selamet Para me ndonit që shkanë me në e boj e vlatë të ton Që me gjitha këto të mira Po i kujdesim dhe po i këshirimi në ata Lusë Allah unë azvegjel që ta përmison halën dhe gjendjen ton Të në banë më të mirë sa që jemi Të në barë respektus dhe të ndeshëm dhe i prindrëve ton. Të shikojnë fotografi, buzëm dridhet, syrim në qanë, mbushet zemra plot mërzi, pse ty në mas të kam pranë. Të shikojnë fotografi, buzëm dridhet, syrim në qanë, mbushet zemra plot mërzi, Pse ty në mas të kam pran Sa her lute shëpëru Që mu zoti me mu zu Shumë dajte e në kam gabu Sa her lute shëpëru Që mu zoti me mu zu Shumë dajte e në kam gabu Po shkru në atë letër Ju lutem ju që e gjeni këtë plak Sa më shpet me qënë shpinë e pleqve Kështu shkru në atë letër për këtë plak Kështu njësim për të këqia Dhe kështu njës dëla shlëke Dhe kështu në e prej taloma e keqa Sa jo që jemi shtash Non e cilat të kanë zirë këtë dunjo Kështu mu gjinë me te Rastë dhe shimë që na kemi përmind kalumën për jo besimtar Si qudira Si kur me jetu ata njerës në unë jo në bitok E sot ne me bëstimave kështu me lars E sot me me pos me emra Hasan Hysen Abdullah në përshpite Lëgjve Ku mës shumë ti satanat sa shtash kur s'kemi pas Shpijat më mdoja se shtash kur si kemi pas Aba kështu mu sjell Valla është vetë munges e imanit Dhe është lakmija e madhe për dë një Kur gjoma të i për Kur gjoma të i për A dini shkam sot një dit një artari Jon i tha Erdë një dit Erdë një dit një vla Jon i tha Me një gospojgj tha Me grune vetë kishtë e përqidim E thëki këtë qenë në qmimi Kështë një gospojgj atë si kiri nga për shpia Kështë një nga sfa gra Baj nga për shpia të tonë Dhe vetë disot një kadal Za vakti i dars në dhe Edhe pohin tha masat një plake Cire kishtë një thmi në kra Edhe tha e gospojgja E zgjedi Po e tham gospojgje Di se kjo nuk është qip Po e tham me qëdim Më shenjt në në qmimit Se qfar buri ka kjo gospojgja Se s'kam kur gjoma atë Edhe i thot Sot kje artari e zgjodhi Një arë shumë të shtrejnt Mu ndreq për një darësën Aja plaka tha me thmim Por rinë për iman brapa Po shkon si me qenë shërbetore Edhe një moment Tha duke dalë mbet pat kusur Mi këthi ati gjallet Ati zotnis Edhe thot plaka Thot hajtë edhe mu ma bleni një nus Kanë mit pak pare Ma bleni një nus dvogël Për thot ki hetë së bëni dil jashtë, qka i duhet plakës së noza? Në në zvetë. Qka i duhet plakës së noza? Në në zvetë një apo, për kështu parakujtë, midis tregit, midis pazarit, midis qarqisë.
Pa me musliman unë e pritni me fort për gjithë shka tjetër. Pritni me fort që kena me marrë nga shtetin, nga kështu e kena hame dhe regjit. I ka fajt ta i kitë, na i kemi fajt. Pa maj një pjesë problemeve që i kemi janë si nome nonave tona që i kemi që nga ka nejmë. Që nga ka nejmë o vlasni. Edhe i thot ajo gruja, thot si s'vjen mare me po kështu. Pse e bo në kjatë, ta unë u gëzoma. U gëzoma ta shqyqir kjo reja qenë ka i mirë. Tha se s'ka më kushna e mas mije, do i dhënot nona. Nona shërbetore ka në bo. A që e rujka, nona e rujka për mi bo. Sa e gjithë mi vetë vetë që kisi zotni të i se gjastën të majtë. Po vlazni, vallahi, thume vallahi. Vallahi, thume vallahi. Vallahi, thume vallahi. Gjenetin e kemi nërë kom të prinderve tonë. Vallahi, thume vallahi. Prem kemi prejnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Që topi se lumë deri kiamet. Gjenetin e nërë kom të prinderve tonë. Gjenetin e nërë kom të qati plakit të laft e të raskapit. E të vyshk, e të varfër, e pa mund shumë gjenetin e kiqate. Gjeneti jatë është nën kom të nonës tënde. Sa do që është plak e lodhër dhe pa aftë. Sa do që i ka hujet e veta e problemet e veta, gjenetin e ki nën kom të qasaj. Dheri sara nuk ndryshem më allin tonë, ta di një fort mirë. Ta dini fort mirë, se nuk po qaj për atë që i kemi, po qaj për atë që në e pretë që është shumë mazi se kjo. Kur nava kemi bu prinder dhe tonë kështo, që kanë dit me një që fukara dhëke e probleme me në nëzirë se ramet, para me ndonë që shkon me nebo e platë të tonë, që me gjitha këto të mira, po i kujdesim dhe po i këshirmi në ata. Lusë Allah në zvegjel që ta përmison halën dhe gjendjen tonë, të në banë më të mirë sa që jemi, të në banë respektus dhe të ndeshim dhe prindërve tonë. Lusë Allah në zvegjel që prindë tonë, Allahu t'i banë rahmet, t'i më shiron, t'i ebë kuvet, t'i ebë takat, t'i ebë të mira në dunjo dhe në ahiret. Lusë Allah në zvegjel që të në e falë gjinatë, të në e falë mëkatët, të në e falë gjdo gabim dhe gjdo sile të keqen dhe jetimve që i kemi bo.